Publikohen pamje të Romeos I rrethuar nga sigurimi gjatë spektaklit. Donaldi refuzoi të shkonte në pas ndjenjen e Big Brother VIP. Për rezultatin e finalës Big Brother VIP, në kundërshtim me verdiktin final, reaguan disa prej miqeve të Donaldit, përfshirë Elgit Dodën dhe partnerin e tij Klea Huta. Deri në këtë moment, një reagim nuk I ka bërë Donaldi, apo velloi I tij Romeo, I cili përgjatë gjithë aventurës ishte shumë I angazhuar nga jashtë me përkrahje. Surpriza e mobilizim të fytyrave publike në një kampanjë shumë dinamike për mbështetjen e Donaldit drejt fitores. Ndonë se nuk postoj asgjë, ai ka qenë në hapsirat e Top Channel për gjatë spektaklit, ndryshë nga pjesa tjetër e familjes që ndoqen programin me mest. Pas shpalljes së fituesit, Romeo është dukur I tensionuar në prapaskina. Në një video të siguruar nga privé, ai shihet I rrethuar nga pjesëtarë të sigurimit. Krah ti, me gjasë në përpjekje për ta tensionuar situatën, shihet zëvendësdrejtori I Top Channel, Bjorn Gjokagji. Në turm, andej kalon edhe vëllau I Bura Zemanit, Lisjeni, I cili duket I pashqetësuar me ata se çfarë po ndodh dhe I fokusuar tek puna e tij si pjesë e stafit të Top Media. Në insertin e siguruar nga privé.al, disa prej pjesëtarëve të sigurimit shihet teksa bëjnë me shenjë të ndalet filmimi nga ana tjetër e publikut, pasi vërejnë që telefonat që gjironin Romeon e tensionuar. Privé.al po ashtu mëson se Donaldi nuk ka vazhduar në after party në shtëpin e Big Brother VIP, por është larguar bashkë me vllahun e tij, Romeon dhe Trixen. Mos harroni të bëni subscribe kanalin Lule për më të reja të rreth showbizit.